Lindja dhe zhvillimi I qyteteve ilire. Njoftimet më të hershme të shkruara për ekzistencën e qyteteve në Iliri I takojnë emisit të shek IV para erës së re, por siç dëshmojnë edhe të dhënat arkeologjike, zanafilën e tyre duhet ta kërkojmë më herët, aty nga mesi I shek IV para erës së re. Gjatë të shek IV para erës së re, qyteti dhe jeta në Iliri morën një zhvillim të vrullshëm. Ato u zhvilluan veçanërisht në krahinat e ultësirës bregdetare, nga Dyrahu deri në Apoloni. Qytetet ishin të ngritura mbi kodra të mbrojtura nga pikëpamja natyrore e të fortifikuara me mure rrethuese të ndërtuara me bloqe gurësh të punuar. Në arkitekturën e tyre të brendshme, qytetet ilire u ndërtuan sipas shembullit të qyteteve bashkuese të Greqisë, Maqedonisë dhe Epirit. Në vendet me të mira ndërtoheshin grehinat e rëndësishme shoqërore si tempujt, portiket, teatrot, stadiumet e tjera. Në Bylis e Klos u ndërtuan teatro, në Amantje e Bylis stadiume. Qyteti Ilir ishte para së gjithash qendër ekonomike, ku krahas sklavopronareve jetonin dhe vepronin dhe zejtarët dhe tregtarët. Qyteti kishte edhe funksion ushtarak, shoqëror e kulturor. Periudha e zhvillimit dhe e lulëzimit të qytetit e të kulturës qytetare përkonte me kohën e fuqizimit më të madh të shtetit Ilir. Arti dhe besimet. Në epokën prehistorike ilirët kishin të zhvilluar artin dekorativ, I cili gjeti zbatim të gjerë në prodhimet e artizanatit, si në enet prej baltë ashtu dhe në objektet e zbukurimit prej bronzi. Motivet që përdoreshin më shpesh për zbukurim si trekende sharombe, via zigzage, rrathe eti kishin qëllim estetik, por dhe bote kuptimor. Në lepenicët e Vlorës dhe në etrën të Korçës janë gjetur piktura shkëmbore të bera me boje. Gjatë periudhës qytetare ilire, arti u zhvillua në përputhje me artin bashkëkohor. U shfaq skulptura prej guri që paraqiste shtatore me veshje ilire. Përhapje të gjerë mori punimi I terakotave prej balte të cilat paraqitnin kryesisht forma që adhuronte popullsia ilire. Kulti më I përhapur ishte kulti I diellit I cili simbolizoi në formë rrethi, në formë spirale dhe kryqi të thyrë. Shumë I përhapur ka qenë dhe kulti I gjarprejt. Gjuha ilire. Iliret flisnin një gjuhë indo-evropiane që dalloi nga gjuhët e tjera të kohës së lashtë të Ballkanit. Deri më sot nuk është zbuluar asnjë mbishkrim I plotë I shkruar në ilirisht. Me themelimin e kolonive greke dhe zhvillimin e qyteteve ilire, përhapje të gjerë mori gjuha e shkruar greke e më pas ajo latine. Në mbishkrimet e zbulujara ka shumë emra njerëzish që shpjegohen me ilirishtën. Dyndjet dhe invazionet barbare. Në shek I gadishulli balkanik filloi të invadoi nga masat e medha barbaresh që vinin nga Veriu dhe nga Lindja. Me vone dyndjet e fiseve gjermanike, të hunëve, avareve e slaveve u bene të dendura dhe periudha prej 4 shekuj, mesi I shek I deri në mesin e shek VI, është quajtur periudha e dyndjes së popujve. Provincat ilire. Në vitin 395 perandoria romake u ndanë perandorinë e lindjes me kryeqendër Bizantin, Konstantinopolin, ku përfshihej dhe territori I Italisë së jugut dhe në perandorinë e perëndimit me kryeqendër Romën, ku u përfshin edhe territoret e Italisë së veriut. Provincat ilirese së jugut si Epiri I Ri, Epiri I Vjetër, Prevalitani dhe Dardania duke u bërë pjesë e perandorisë bizantine nuk ndryshuan strukturën e tyre ekonomiko-shoqërore. I vetmi ndryshim që buronte nga pozita gjeografike ishte se ato u bënë krahinat periferike të perandorisë së Bizantit. Në shekujt VI bujqësia ngeli degë e rëndësishme. Krahas pronave të medha latifonde, ku rolin kryesor e kishin kolonet, vazhdon të ekzistonin edhe bashkësitë e lira fshatare me pronat e tyre. Gjatë kësaj kohe në provincat ilire, ndonëse numri I qyteteve u zvogëlua, jeta qytetare vazhdoi pa ndërprerje. Në fillim të shek VI jeta qytetare rilulëzoi. Dyrahu ishte një nga qytetet e medha të perandorisë bizantine ku vinin anije nga vende të ndryshme të mesdhell. Perandori Bizantin Anastasi, 491-518, që ka qenë me origjinë nga ky qytet e rrethoi Dyrahun me mure të fuqishme dhe ndërtoi aty një hipodrom të madh. Kultura në kohën antike. Gjendja ekonomike që u krijua në provincat ilire në shek IV, ndikoi në zhvillimin e kulturës dhe nxiti gjallërinë e popullsisë vendase dhe të traditave të kulturës së lashtë.
Në provincat ilire në sheq i vi morën zhvillim ndërtimet me karakter fortifikues ushtarak dhe ndëtimet me karakter fetar kristian bazilikat pagezimore. Këto ngrehina kujti janë me interes për planimetritë e tyre dhe dyshemet e shtruara me mozaike, si ajo e Butrintit, e Arapajt, Durres, bazilikata në Bylis eti. Në kohën e antikitet të vone një vend të veçantë zene dhe relievet mortore të punuara nga mjeshtër vendas. Figurat e skalitura në këto gure varesh paraqesin njerëz të punës, fshatare e zejtare me veshje lokale. Gjuha latine vazhdoi të mbetej si gjuhë e administratës. Kultet dhe besimet fetare të krishtera u përhapën gjithnjëherë më shumë. Peshkopatat, familjet dhe manastiret vazhduan të forconin pozitat e tyre dhe gjithnjëherë më shumë të luanin një rol të rëndësishëm në jetën e përditshme. Shteti ilir. Lindja dhe zhvillimi i shtetit ilir. Lindja e shtetit ilir u parapri nga krijimi i federatave fisnore, të cilat formoheshin nga lidhjet që krijoheshin ndërmjet fisëve të vogla. Federatat të tilla ishin ato të taulanteve, enkeleve, moloseve, dardaneve etje. Ne kryet të federates ishin bazileusi, mbreti, pushteti i të cilit erdhi duke u fuqizuar dhe me pas u bej trashëgueshëm. Aty nga mesi i shekëve para erës së re, iliret u futën në rrugën e zhvillimit sklavopronar, kurse gjatë shekë i vi para erës së re u vendosën marrëdhëniet sklavopronare dhe u formua shteti ilir. Ai ushtroi pushtetin e vet në një territor të gjerë, që përfshinte krahinat lunit në kufi me Maqedoninë, duke pasur si kufi në veri mbretërinë dardane. Qendra e shtetit ilir u zhvendos në juglindje ku u formua mbretëria e enkeleve, në jugperëndim mbretëria e taulanteve dhe me vone në krahinat veriore, mbretëria e ardianeve. Në krahinat jugore u formua shtati i epirit, i cili në kohën e shtrirës së tij me të gjerë përfshinte territeret nga vjohesa në veri deri në gjirin e artës në jug. Në krahinat e brendshme jugore e qendrore ilire u formuan tri mbretëri të vogla: mbretëria e pajoneve, e dardaneve dhe athamaneve. Mbretëria ilire, shek vi i para erës së re. Mbretëria ilire u formua në cerekun e fundit të shekëve para erës së re në lindje të Durresi nën udhëheqjen e dinastisë mbretërore të taulanteve. Në kohën e fuqizimit të saj, ajo zinte një territor që kishte si kufi jugor lidhjen molose, lumi i vjosës, dhe kufi verior federatën liburne, lumin narona. Në lindje kufizoi me shtetin Maqedon dhe me federatën dardane. Në anën përëndimore ndodheshin dy qytetë shtetet me të rëndësishme të Adriatikut, Dyrrahu dhe Apollonia. Që në fillimet e saj aristokracia ilire sunoi të përfshinte në kufinje e shtetit të vet dhe Dyrrahun. Për këtë arsye, mbreti i taulanteve u përzije në luftën civile që plasi në Dyrrah në vitin 436 para erës së re ndërmjet aristokracisë dhe demokratëve ku mbajti anën e demokracisë. Kështu, duke u nisur nga Dyrrahu filloi konflikti i gjatë e njohur në histori si lufta e Peloponezit ndërmjet dy koalicioneve të medha greke të kryesuara nga Athina dhe Sparta, 431-411. Peshën kryesore të kësaj lufte nga ana e fisëve ilire e mbajtën enkeletet të cilët banonin në treven e liçenit lynit të orit. Për hir të kësaj peshë, në krye të shtetit ilir u vunë mbretërit të dinastisë enkelease. Në udhëheqjen e tyre, në vitin 423 para erës së re iliret korën një sukses të madh pas u thyen në kufinte e tyre lindor forcat e bashkuara maqedonase dhe spartane. Në vitet 393-350 para erës së re në krye të shtetit të enkeleve erdhi bardhyli i cili u shua si komandant ushtarak dhe udhëheqës politik. Ai i shkëputi Maqedonisë mjaft toka dhe i detyroi mbretërinë e saj të paguanin taksa. Duke ndërhyre ushtarakisht, bardhyli vendosi nën sundimin e vet dhe mbretërinë molose. Por në fund të jetës së tij, raporti i forcave ndryshoi në dëm të ilirisë. Pasardhësit e bardhylit nuk qenën në gjendje të rimernin veten, për më tepër kur në fronin Maqedon erdhi Aleksandri i Maqedonisë, i cili në betejën që u zhvilluar në Pelian 355 para erës së re mundi ushtrinë e mbretërisë ilire. Kjo rënje që e përkohshme. Pas i vdiq Aleksandri, 323, mbretëria iliri rifitoi pavarësine, këtë radhe në udhëheqjen e Glaukisë, mbretit taulanteve. Në luftë kundër Maqedonisë, Glaukia pati disa humbje, por pastaj kori suksese të mëdha.
Ai rifitoi tokat e humbura në lindje dhe me pas 312 para herës së re mori Dyrahun dhe Apolonine, kurse 3 vjet më vonë ndërhyri në shtetin Molos duke vendosur në From Piron. Gjatë kohës së sundit të Glaukias, rreziku Maqedon erdhi duke u dobësuar. Pas vdekjes së tij mbretërisë ilire i lindi nga jugu një rrezik i madh i shtatit Molos i cili gjatë sundimit të Piros u bë fuqia më e madhe e Ballkanit. Shteti i Epirit. Në kohën antike treva që shtrihej nga lumi Vjosa në veri deri në gjirin e Ambrakisën në jug dhe përtej detit jon deri në malet e Pindit në lindje formonte një mjedis gjeografike e politike me vete që njihej me emrin e por Apiros Toke Stere. Ne këtë treve banonin 14 fise, si të sprotet, kaonet, moloset eti, të cilët si pas burimeve të shkruara të autoreve antike greke, ishin barbare, dëmëtër popu jo greke. Rolin kryesor në formimin e federatës e pirote e luajtën moloset, prandaj në fillim u quajt koinoni molos. Koninoni mori ti pare të një shteti gjatë sysmes së pare të shek. Iv para herës së re, kur në pushtet erdi dinastia e Ajakideve. Ne fillim mbretëria e pirote që shumë e dobet për shkak të grindjeve të brendshme. Ne fillim të shek i para herës së re këto grindje u kapërcyen kur pushtetin e mori në dore piroja i Epirit 297-272 para herës së re. Piroja u tregua qysh ne fillim një sundimtar i shkathet dhe përqendroi gjithë pushtetin e ne duart e veta. Gjatë sundimit të tij shteti e Epirot u bë fuqi e rëndësishme e kohës me një fuqi të madhe ushtarake, si dhe me një autoritet politik të shuar në mesdhe. Piroja vendosi marrëdhënie diplomatike me një serë shtetësh të fuqishme dhe i forcoi këto lidhje me martesa të shumta që bëri me bie të sundimtarëve të tjerë. Ai i kushtoi një vëmendje të veçantë organizmit të ushtrisë dhe përpunimit të një strategjie efektive ushtarake e cila i shërbeu për të ndërmarrë një serë fushatash ushtarake. Piroja i zgjeroi territoret e shtetit të Epirit duke pushtuar viset e Maqedonisë deri në lumin Vardar, në jug pushtoi territoret e Greqisë deri në gjirin e Korintit, kurse në veri i shtriu kufinte e shtetit të tij deri në shkumbin. Fuqizimi ekonomik e ushtarak i arrit aristokracisë epirote lakmine për pushtime të tjera. Rasi u gjet kur Tarenti, një qytet i Italisë së jugut, u kërkoi epiroteve ndihmë për t'u mbrojtur nga Roma. Në lufterat që zhvilloi Piroja në Itali, i theu keqas romaket, por edhe epirotët pësuan humbje të mëdha. Pas disa fitoresh që arriti edhe në Sicili, si dhe pas humbjes që pësuin në vitin 273 para herës së re u kthyen në Epir ku përsëri nuk ndenjë i qetë. Me ushtritë e tij hyri në Greqi, por u vra gjatë luftës që zhvilloi 272 para herës së re në qytetin Argo të Korintit. Pas vdekjes së Piros në Epir shpërthyen përsëri konfliktet e brendshme të cilat cuan në dobesimin e mbretërisë së Epirit dhe ngushtimin e kufinjve të saj. Me 234 para herës së re vendin e monarkisë e zuri Republika e Federuar me emrin Lidhja e Pirote me kryeqytet Finiqin afër Sarandës. Mbretërisë Dardane. Në fillim të shekut i para herës së re në treven qendrore të Ballkanit spikati mbretëria Dardane si një organizim politik i rëndësishëm. Duke zënë gjithë territorin e sotëm të Kosovës, ajo shtrihej në veri deri në Nish, kurse në jug përfshin të Shkupin. Në trojet e saj banonin fiset të ndryshme ilire, por rolin kryesor e luante fisi i Dardaneve. Mbretëria Dardane u formua në mjedisin e lufterave të vazhdueshme që fiset ilire të kësaj treve u detyruan të zhvillonin kundër Maqedoneve, të cilët sunonin të vendosnin hegemoninë në Ballkan. Në këtë luftë të gjatë mbrojtese Dardanet lidhen alianca me fiset e tjera ilire që kërcënoheshin nga ekspansioni Maqedon. Konfliktet me Maqedoninë u ndërprenë për pak kohë, rreth vitit 280 para herës së re, kur keltët e ardhur nga veriu ndërmorën një fushatë për pushtimin e Dardanisë, Maqedonisë dhe Greqisë. Dardanët dhanë një ndihmë së të rëndësishme në shpartallimin e keltëve, por pasi kaloi rreziku i tyre, maqedonët rifillian përpjekjet e vjetra për të nënshtruar Dardaninë. Këto luftëra morën përpjesëtime të mëdha nga fundi i shek i para herës së re. Megjithatë, mbretëria Dardane i përballoi të gjitha fushatat ushtarake që ndërmori Maqedonia në fund të shek II para herës së re. Në vitin 200 para herës së re, mbretëria Dardane qëndronte e fuqishme në kufinte e saj historike.
iliret. Vendbanimet dhe varezat në kohën e bronzit dhe të hekurit. Karakteristike kryesore e epokës së bronzit 3000-1100 vjet para erës së re është lindja e metalurgjisë së bronzit dhe si rrjedhoi veglat kryesore të punës dhe armët përgatiteshin me këtë material të ri. Kjo solli ndryshime në të gjitha degët e ekonomisë, sidomos në bujqësi e blegdori. Toka filloi të përpunohej me parmende, të cilën e tërhiqnin kuajt dhe qetë. Ekonomia blegtorale me kopete e medha të gjedheve të imeta e të trasha i dha përparësi punës së burrave dhe shkolla shkallë gjinia matriarkale u zëvendësua me gjininë patriarkale. Krahas vendbanime të hapura, të vendosura në fusha pjellore e taraca, vendbanimeve shpëllore e kasolleve të ngritura mbi hunj, maliq, tyrën, belsh, gajtan, benje, konispol, sovjaneti. Nga funi i epokës së bronzit lindën dhe vendbanimet e para të fortifikuara me mure, bardhër sarande, margelic fir etj. Lënda e pasur arkeologjike e zbuluar në vendbanime e në nekropole, qeramike, arme, stoli e vegla pune, bëri të mundur vazhdimësinë e zhvillimit kulturor gjatë bronzit të hershëm, të mesëm e të vonë. Tregues i rëndësishëm për përudhën e bronzit të vonë është shtimi i prodhimeve prej bronzi si dhe importeve të objekteve metalike nga Egjiu dhe Mikena. Gjatë epokës së hekurit, sheg. Ziv para erës së re, vendbanimet karakteristike ngriheshin mbi kodra të mbrojtura, me pozicion bizotërues në mjedise të pasura me toka buke e kullota. Kufite e vendbanimit përcaktoheshin nga muret rrethuese të ndërtuara me gure të medhenje mesatare, të papunuar. Këto vendbanime bëhen tipike për epokën e hekurit si dhe vendbanimi i gajtanit, shkoder, i trenit, korce dhe i kalivose, sarande. Kështu ndodh edhe me kultin e varrimit. Në fillim të epokës së bronzit u shfaq riti i varrimit në tuma, koderza të bera me gure edhe, i cili gjatë epokës së bronzit të mesëm e të vonë u bë me i shpeshtë dhe në epokën e hekurit njohu përdorimin e tij më të madh. Keneta e cinamakut të Kukesit, shtoi i Shkodrës, madh, pashok i Elbasanit, barci i Korces, vajze e Vlorës, dropull i Gjirokastrës etj. Burimet e shkruara dhe ato arkeologjike dëshmojnë se gjatë kohës së hekurit iliret merreshin si dhe më parë. Kryesisht me bujqësi e blegtori për parimet të dukshme u bene në nxjerrjen dhe përpunimin e mineraleve që u ndihmua edhe nga zonat e pasura me minerale si mati dhe mirdita. Origjina ilire. Gjatë epokës së bronzit dhe të hekurit në territorin e Ballkanit kanë banuar tre popuj të mëdhenj, greqët në jug, iliret në perëndim dhe trakët në lindje të gadishullit. Mbi bazën e të dhënave arkeologjike, gjuhësore, antropologjike dhe të burimeve të shkruara është arritur në përfundimin se kultura dhe etnosi ilir kanë origjine autoktone, vendase. Ata lindën dhe u formuan në bazët e një procesi të gjatë dhe të pandërprer, gjatë mijëvjeçarit të dytë dhe të para erës së re. Në fund të epokës së hekurit si rezultat i konsolidimit të meteshëm të kulturës e të gjuhës u formua bashkësi fisnore të qëndrueshme ilire të cilat përmenden me emër në burimet e autore të hershëm antike. Truali historik i ilireve. Truali historik i ilireve përfshintere pjesë perëndimore të Ballkanit, kufiri verior i tyre është e vështirë të përcaktohet. Ka mendime se si kufi natyror ishin degët e Danubit, Sava e Drava, kurse në jug duke përfshirë dhe Epirin, kufiri shkonte deri në gjirin e Ambrakisë, Preveza. Në lindje si kufi natyror ishin lumenjtë Morava e Vardar dhe në perëndim brigjet e Adriatikut e të Jonit. Grupet të veçanta fisësh ilire u vendose dhe në Italinë e jugut, me sapët e Japiget. Fiset me të rëndësishme ilire ishin, taulantet, ardianet, dardanet, dalmatet, penestet, moloset, kaonet, tesprotet etje. Tesprotet ishin një fis i madh që shtrieshin në zonën bregdetare që nga vjosa deri në madh në shpinët e tyre ishin parthine, tesaretet, enkelete. Për gjatë brigjeve të Adriatikut të mesëm banonin ardianet. Në viset e Ballkanit qendror ishin dy fiset të medha e të rëndësishme, pajonet në luginën e mesme të Vardarit dhe dardanet që banonin në rafshin e Kosovës. Si për ardianeve drejt veri përëndimit ishin dalmatet dhe në skajnë veri pëndimor, liburnet. Në zhvillimin ekonomik e shëqëror të ilireve dhe në zhvillimin e maredhenjeve ndërfisnore ndikoj dhe pozita e favorshme geografike.
Krahinat ilire jugore u lidhen ngushte me Greqinë e Egjion, kurse krahinat veriore u lidhen ngushte me Evropën qendrore. Themelimi i kolonive helene në bregdetin ilir. Zhvillimi ekonomik i trevave ilire tërhoqi prej kohësh interesimin e poliseve, qytet-shteteve, greke të cilat qesh në shek. Vijë i para herës së re themeluan pika për shkembimin e mallrave në brigjet e Adriatikut. Rreth vitit 627 para herës së re kolonët e ardhur nga Korkyra themeluan kolonin e dy rahut, kurse në vitin 588 para herës së re kolonët e ardhur nga dy rahu themeluan Apolonine. Në të njëjtën kohë me Apolonine, me banorët e ardhur nga Eubea u formua kolonia në Ori. Kaluan dhe dy shekuj, derisa kolonët helene themeluan në Ilirinë e Veriut kolonit të tjera. Në fillim kolonitë helene kishin pak banorë dhe rëndësia e tyre ekonomike ishte e kufizuar. Me vone popullsia vendase u rrit dhe dy rahu e Apolonia u bënë qendra të rëndësishme dhe të pavarura ekonomike, shoqërore dhe kulturore, duke luajtur një rol shumë të rëndësishëm në zhvillimin e Ilirisë. Historia e lashtë. Rendi i bashkësisë së primitëve. Fillimet e shoqërisë njerëzore. Gjurmet më të hershme të ekzistencës së njeriut në territorin e Shqipërisë shfaqen në kohën e Paleolitit, furit të vjetër. Dëshmitë arkeologjike i kemi nga vendbanimi i Zarës, 3 në jug të Butrinit, nga shpella e Gajtanit, 5 në lindje të Shkodrës dhe nga vendbanimi i Kryegjatës, zbuluar tani së fundin e afërsisë të Apolonisë. Në këto stacione janë gjetur vegla të veshjes. Teknika e punimit të veglave prej stralli, si dhe kockat e kafshëve të gjetura bashkë me to, dëshmojnë se këto vendbanime kanë filluar të bahohen nga fundi i Paleolitit të mesëm, rreth 50.000 vjet më parë. Njerëzit e kësaj kohe i takonin tipit fizik të neandertalit dhe ushqeheshin kryesisht me gjah, rrenje dhe fruta. Klima e ftohtë i detyronte ata të mbroheshin duke u veshur me lekurën e kafshëve të efra. Me anën e fërkimit të objekteve, dru me dru eti, njeriu i neandertalit mësoi të ndizte zjarrin, të cilin e përdori me sukses kundër të ftohtit dhe kafshëve të egra. Në luftë me vështirësitë e natyrës u forcuan lidhjet ndërmjet anëtarëve të grupeve. Lidhjet e gjakut dhe bashkëpunimi cuan shkallë-shkallë në krijimin e bashkësive primitëve, të majmunit njeriu të neandertalit. Gjatë e Paleolitit të lartë, 30.000, 10.000 vjet para herës së re, pati një shtrirje me të madhe të vendbanimeve në gjithë territorin e Shqipërisë, si në Zarë, Konispol, Shënmarine, Kryegjatë, Reza e Dajtit, Gajtaneti. Në këto vendbanime janë gjetur fosile kafshësh, mbeturina të zjarrit, si dhe vegla pune prej stralli, të cilët dëshmojnë për përsosjen e teknikës së punimit të veglave të punës. Kjo u shoqërua me ndryshimin e përshkallëzuar të vetë njeriut, i cili u shkeput përfundimisht nga bota e kafshëve, duke formuar Homo sapiensin, njeriu në sotëm. Këta njerëz me arsye formuan grupe të qëndrueshme jo vetëm nga mënyra e jetesës dhe e sigurimit kolektiv të ushqimit, por dhe nga lidhjet e gjakut, nga origjina e tyre e përbashkët. Kështu u formuan bërthamat e para të organizimit shoqëror, bashkësia matriarkale. Territori i vendit tonë vazhdoi të banohej edhe gjatë epokës së Mezolitit, gurit të mesëm 10.000, 7.000 para herës së re, dhe kjo dëshmohet dhe nga mbeturinat e veprimtarisë njerëzore në shpellën e Konispolit, nga vendbanimi i Vlushës, Skrapar dhe i Kryegjatës. Në këto stacione janë zbuluar vegla stralli me forma tipike mezolitike. Lulëzimi i bashkësisë matriarkale në Naolit. Gjatë epokës së Neolitit, gurit të ri, 7.000-3.500 vjet para herës së re u bënë ndryshime të rëndësishme në zhvillimin ekonomik e kulturor. Njeriu, nga skllav i natyrës siç ishte në Paleolit, u shndërua pak nga pak në zotërues të saj. Lindën dhe u zhvilluan bujqësia e blegtoria, prodhimi i jeneve prej balte, tjerja dhe endja e pelurave, teknika e ndërtimit të banesave. U përsos teknika e punimit të veglave prej stralli e kocke dhe hyri në përdorim teknika e puminit të gurit me anë të prerje dhe lemimin. Për këtë arsye kjo epoke quhet ndryshe dhe epoka e gurit të lemuar. Gjatë epokës së Neolitit, territori i Shqipërisë ka qenë shumë i banuar. Dhjetëra vendbanime të zbuluara e të studiuara, me shtrirje në gjithë territorin janë të vendosura në fusha pjellore, në taraca lumore dhe në shpella.
Banesat ishin në kasole të thjeshta të lyra e të shtryra me balte. Ne dunavec janë zbuluar banesat të ngritura mbi hujnë. Jeta e sedentare e tyre ishte e kushtëzuar nga zhvillimi i bujqësisë e blegtorisë dhe kjo koj në marjen me veprimtarit e tjera, si përsosja e punimit të veglave të punës prej furi e kocka, tjerja dhe endja dhe vecanërisht përgatitja e eneve prej balte. Ky zhvillim kulturor mund të konkretizohet në përmjet vendbanimet e Podgoricës, Dunavecit e Maliqit, rrethi i Korces, të cilet dëshmojnë për përparimin e gjithanshëm ekonik, ku rolin paresor e luan të gruaja. Ajo merrej me bujqësinë, me punimin e qeramokës, ruan të zjarrin dhe kujdesej për rritjen e femijeve. Paraqitja e saj në figurat prej balte dëshmon se ajo gëzon të pozitës sunduese në gjini. Treguës i rëndësishëm i gjinisë matriarkale ishte dhe martesa me cifte. Banoret e lashtë të vendit tonë në Eneolit. Zbulimet e bera në vendbanimin e Maliqit dëshmojnë se rreth mesit të mijë vjeçarit të kartë para erës së re, banorët e tjelashtë të Shqipërisë prodhuan veglat e para prej bakri, ndaj kjo epoke mori emrin e neolitike, bakergur 3500, 3000 para erës së re. Ne këtë periudhë u përsos punimi i eneve prej balte, i veglave të punës prej guri e kocke dhe u zhvillua me të i bujqësia e blegtoria të cilat u cuan pak nga pak në një ndryshim cileso, në vecimin e bujqësis nga blegtoria. Për rjedhoja u bënë ndryshime dhe në organizimin shoqëror, filloj shthruja e gjinës matriarkale dhe lindja e marrëdhënieve të reja patriarkale. Si rezultat i përparimeve ekonomike e kulturore që u bënë në të gjitha veprimtarje e shoqërisë e neolitike, nga fundi i epokës u arrit të formohej një bashkësi e gjerë kulturore, bartësit e së cilës në pikpamje gjuhësore ishin paleoindoevropiane. Sipas burimeve të autorëve të vjetër, si Homeri, Hesiodi, Herodoti eti, kjo popullsi e hershme e gadishullit balkanik ishte pelazë ndaj dhe banorët e të lashtë të territorit të vendit tonë mund të quheshin pelazë.